Miliarderi francez dhuron 100 milion euro për rindërtimin e Notre Dame. Flakët që përfshin katedrale Notre Dame dhe Paris ditën e djeshme për lotën miliona francez, por parisienë do të rindërtojnë sërish atë duke rikthyer në gjendjen e mëparshme. Për këtë, një miliarder francez ka dhuruar 100 milion euro nga pasuria e tij. Biznesmeni Francisco Henri Pinault, shefi ekzekutiv i Kering, i cili ka në pronësi disa marka përfshirë dhe Gucci, e bëri njoftimin vetëm disa orë pasi katedralja ishte përfshirë nga flakët. Ditën e djeshme, katedralja 850-vjeçare e Parisit u përfshi nga flakët dhe si rezultat u shkatëruan çatia dhe spiralja e saj. Babai im, Francisco Pinault, dhe unë kemi vendosur të nxjerrim nga fondet Artemis një shumë prej 100 milion eurosh për të marrë pjesë në përpjekjet që do të jenë të nevojshme për rindërtimin e plot të Notre Dame, shkroi ai në Twitter. A do ta bënin këtë dhe miliarderët shqiptar për pasuritë tona kombëtare?